Ne nuk i kemi 84 vota, por kjo nuk na pengon as pak, që sot ta shofim njëri tjetrin në sy në sallën e parlamentit, shumicë dhe opozitë, pse jo edhe të komunikojmë drejt për drejti me opinionin publik për të thënë disa të vërteta në lidhje me reformën në drejtësi dhe zbatimin e reformës në drejtësi, sepse kam përshtypjen se reforma në drejtësi, procesi i reformës në drejtësi, nuk është kuptuar sa e si duhet nga opozita, komuniteti i juristëve që ka opozita, dhe këtu po spekulohet tërësisht në një lojë pastër politike. Teoria e kolapsimit të reformës në sistemin e drejtësisë nuk është teori juridike. Unë gjykoj dhe në me aq informacion sa kam unë, nuk jemi në rastin e kolapsimit të reformës në drejtësi. Ka një kolapsim politik të opozitës, e cila për hir të vërtetës, që nga dita e parë të nesërmën e votës që ka dhënë për ndryshimet kushtetuese, është bërë pishman për të gjithë dinamikën dhe ecurinë e reformës në drejtësi.